Pse hyre? Për të bërë një parantezë për gjithë njerëzit që unë jam figurë e re dhe nuk kam qenë as person publik në këto pakën 6-7 vitet e fundit, unë nuk rezultoj as në rrjetet sociale. Unë jam nënë e 3 fëmijëve. Sot, para 10 vitesh u ktheva në Shqipëri mbasi u diplomova në një nga universitetet më të mira të botës. U ktheva në Shqipëri se unë universitet? Universiteti i Cambridge-it. Kam studiuar për arkitekturë. Unë jam kthyer në Shqipëri se jam nga ato njerëz që besoj që Shqipëria është vendi më i mirë në botë, me gjithë të metat dhe të këshillat që mund të ketë. Besoj te puna, te orët e punës, te kilometrat. Ju bëj një pyetje, pse një student e diplomuar në Cambridge për arkitekturë që sot janë kaq të rrallë, do t'ju rrish mbrapa e të presësh me radhë, po themi lë mangut punën e saj, sepse gjithsesi do të çdosh diku për t'u angazhuar në një parti politike, ku ka aq shumë mediokër edhe të papunë sa mjaftojnë data. Jo, faleminderit, nuk e kam vetëm, e kam të gjithë partitë politike këtë. Shiko, faleminderit për pyetjen. Unë besoj që kjo që po bëj unë nuk po i rrim brapa askujt. Unë jam këtu sepse besoj që kam kapacitetin për të dhënë kontribut për vendin tim. Është detyra morale e kujdo që ka kapacitet të kontriboj për vendin. Gjuzë, ju jeni nën kryetare Asamblesë Partisë Socialiste. E zgjedhur, brenda një viti, ky katapultim nga antarësim, brenda një viti nën kryetare Asamblesë, është i zakonshëm për politikë? Nuk është katapultim. Kjo është një gjë që duhet ta bësh shumë qartë. Atëherë, unë vim nga sektori privat, vim nga sipërmarrja, jam një njerëz që e njoh terrenin, jam një njerëz që njoh orët e punës dhe që di që po nuk punove, nuk arrin askund. Për të marrë një shembull të thjeshtë, kur filloi ky proces i rienergjizimit të Partisë Socialiste, thash po shkoj po dëgjoj ç'a bëhet. Dhe kur u hap Akademia Politike e Partisë Socialiste, thash po aplikoj. Mund ta bëni paragonin që duke ardhur nga Cambridge, un jam nerd dhe një njerëz që më pëlqen përjetësisht të mësoj. Thash po shkoj të dëgjoj, sepse siç e thash, besoj që është detyra morale e njerëzve që din të japin kontribut. Se shkohet e PD-ja për shkak të mësoje. Këtë duhet pyesim partinë tjetër, pse nuk më ka pse të rëhesh? Pse ti ishe hapur për të dyja? Absolutisht. Unë jam një person që nuk më intereson kush është partia se ku aderoj. Unë jam një person që shikoj punët e bëra, shikoj vizionin, shikoj sistemin edhe them ok këtu. Unë nuk kam nevojë të jem në politikë. Domethënë, jam ky njeriu që kam fuqinë time, shpatat e mia, dijen time dhe kam ndërtuar jetën time pa qenë në politikë fare. Dhe nuk kam trokit në derën e një partie e Partisë Socialiste. Nuk kam trokitur sepse kam nevojë për një punë apo se kam nevojë për një post. Tanë, mbasi ta pyes për listën. Si ju duket kjo listë? Unë besoj që gjithë kjo risti me shumë figura të reja që do i bashkohen së shpejti Partisë Socialiste ka nevojë për njerëz siç janë personat në listë, për ta udhëhequr këtë proces. Po, këto janë vetëm, si thua, janë krerët e kësaj gjës, ama kanë shumë njerëz poshtë. Unë do jem një prej tyre që do jem në terren. Po, ky është ekipi më evident, se çdo edhe një ekip që shkon në fushën futboll, ka me 10 veta që e përgatisin mbrapa. Këta janë njerëzit që do përplasen drejt për drejt, se pasaj katë do jenë deputete, do jenë... Tani, unë jam me origjinë nga Golemi, nga zona nga Kavaja, dhe më thënë, unë preferoj them që jam katunare Golemi, po gjyshën e kam qytetare Kavaja. Dhe në zonën tonë, për shumë, ne jemi qarku Tiranës dhe është treshja e shumë diskutuar. Personalisht, mendoj që është një gjë shumë e mirë që ne do kemi një person të dedikuar për, le të themi... Që i bjetjet Spiropali? Po, për informacionin që kam, është Zonja Spiropali dhe është një person që do meret vetëm me bashkitë e tjera, se Tirana është shumë e madhe dhe është këtë diskutimi që ne në ndimon në zonë të kemi një person të dedikuar. Po duke ju rikthy asaj që si a jam katapultuar unë në Partinë Socialiste. Jo, qyta karriera është shumë e shkurtër, domethënë për të ngjitur në këtë pozicion është shumë e shkurtër koha. Ndoshta karriera politike, po njerëzit e tregojnë veten edhe në pozicione të ndryshme. Pra nëse ti je një individ që arrin këto gjëra, unë nuk e quaj katapultim, e quaj... Zotë Feziu me ndonë që ati është zgjedhur me votë, dhe thotë... Me votë pra ta... Pa tjetër, atëherë... Nga Union, antarët e Asamblesë, ka i shpejt për t'ju dhënë besim kaq mas. Unë isha pjesë e Akademisë Politike të Partisë Socialiste. Aderuar atje, pra, për të për... Pra, ne kemi bërë takime me njerëz dhe Akademia Politike e Partisë Socialiste ka qënë një 4 mujor shumë intensiv ku ne kemi pasur dhe Zonja Luarasi ka qenë një nga tëftuarat dhe shumë personat të tjerë tëftuar për të dhënë leksione në fushat të ndryshme. Ajo që ndodhi është që... Zonja Luarasi nuk do të shkojtë e totë pësës, po hajtë. Unë shkoj dhe po në trasi, kam shkuar dhe ke LSI-ja. Ka bim shumë. Po në trasi për dëja, shkoj dhe për të rinjë të për dës, shkoj për gjithë mandi. Ti shkoj vetëm ke për dëja.
Po, mbaroje se kishe një pyetje zoti Kliçi. Ajo që ndodh, pra unë thash, vi nga terreni, vi nga sipërmarrja, duke... Jo, njoja në PS, them unë, pra kishit konkurrent të tjerë ju, kur u zgjodhët? Pa tjetër që kishe. Por, unë personalisht jam nga këto individ që kam bërë fushat në Golem, në Kavaj, në Rogozhin, në Tiran, me kontaktet e mija, se si shtash, unë nuk vi nga politika, ama vi nga terreni, dhe të gjithë njerëzit, pa përjashtim, të gjithë delegatët e Partisë Socialiste në zonë, në Kavaj, në Rogozhin, nuk i njof nga politika, i njof si person terreni, i njof si një njëri... Ka mundësi vetë një pyetje për Sarin. Po, për që ndruat zonën në gjëndër debatë. Sepse për mendimin tim, nuk ka si problem që dikush të katapultohet, ashtë pa të epër kur ke një background intelektual e tjere tjere. Problemet i thu, vi nga terreni, nga qëfar terreni? Pra vjen nga sipërmarrja? Po, këto e specifikua, pra unë vi nga sipërmarrja. Dhe jam një person një per specifike në komunitet. Ka një problem. Po themi, aktiviteti politik nuk është biznes. Êshtë kontribut. Që unë po shkoj, jo, më falë zënë. Po, atë po thotë, zënja Gjusi, një parti ka një program, ka një sistem vlerash, dhe nuk mund të vije kushdo nga, dakord, prishe me blendin nesër, shkoj diku tjetër, se jam në... Po pra, po marrë një diferencë. Studente e Cambridge-it nuk e kushdo. Êshtë status tjetër. Jo, po nuk është ashtu, se kjo thot vje dhe nga një akademi politike, që do thot ka një prabavi... Ka një formim ideologjik politik. Êshtë e majtë, beson ke vlerë, ke barazin. Adër, unë jam një person... Po ta korrigjoj, nuk po ta... Për mua është okej. Po i reagoni se është, se e tha që është e Cambridge-it, apo pse... Por kjo është koncept biznesi, kjo është koncept biznesi... A ke një bindje për zgjedhjen e partij? Nuk është koncept biznesi. Nuk është koncept biznesi, do të marrë punë. Po është partija ndërmarrje? Po partijë pra, është koncept kontributi. Partijë ndërmarrje kam basë, fitojnë përmes partijë. Me të në kuti ke të gjitha gjyra të regulluara, jetën tënde, do të kontribosh në jetën politike të vëndë. Nuk është kontributi. Nesër në qose kjo të ketë... Kontributi është si pas bindjeve që të ketë. Pa tjetër, pa tjetër, pa nuk është të përzonjë. Ne kam pë tre ditëve në nënkretare e asamblesë e kuvendit që i komtarë pëdës, që ose mas një jave të bën ofert, një partijere ti do shkosh atë. Ju kuptoj. Tanim, të përgjigja. A keni bindje, po. Atëherë. Se biznes, okej? Unë gjithë të vite e kam djekur politikën nga jash, pra, jam një person, kam qënë deri më tani orientuar në sipërmarrje, po e kam djekur gjithë më në politikën. Po vetë keni pasur... Ka i sensë është se... Emocione politike, se s'duat përdojnë fjallë apilim me një partija për me një postë. Për zotin Marku kam një simpati të veçantë, është hera parë që takohemi, shifemi për balë, takohemi për balë, është sepse unë kam një gjë, dhe kush më njef mu në përgjësie, din që unë përqej njerëzit që i qëndrojnë të vërtet vetë vetës, pravarësisht se nuk mund të ndaj me të gjithë njëtat opinione, po përsa ko që njëri u thot atë të vërtetën e vetë... Jam politik edhe politik dhe ti që ndrosh vetë vetës... Zoti Marku është një nga ato që e ka bërë edhe... Po iku... Respekte për te... E bërë i kur iku... Po do të dhe unë do iki për mos t'i bestoj më... O do rrinte edhe do deformoj, o do iku... Ajo që do thoja ishte, duke ndjekur në distancë, unë shikoj që ajo që ka Partia Socialiste ka ofruar në gjithë këto vite, pra ka pasur një vizion, ka pasur një program, dhe unë besoj që Shqipëria sot është një vënd më mirë se që ishte 11 vite për para. Dhe pra ndaj jam këtu. E kam djekur unë dhe madje më është ofruar dhe Partia Demokratike, kur sa ka marrë në Shqipëri. Po, të them të drejtë e është falem derit, po s'bëj për ju. 11 vite më parë Shqipëria ishte më mirë se para 22 viteve, sa jo përstaj. Para 11 viteve, sa po ishte për Shqipëri. Ka që mërën me me ju, që sa po keni politikë, po ja të mbërën shkullat. Suksese, po nuk është... E kam vetëm se profesionale, me që keni mbaruar arkitektur dhe një nga universitetet më të famshëm e më të kuotuar në botë. A ju bën për shtypje, si arkitekt e re, që e doni vëndin tuaj, që gjithë projektet e mdhaja në këtë vënd, nuk i merë asë një shqiptar. Boeri, Kazamonti, Vinimas, kush në banon të me hënë 2, 3, 5, 6, Belgia, Holandezet, e tjere tjere, pra, a ju a vret syrin kjo gjë që arkitektri të cilit kanë investuar, familjet e tyre kanë investuar, kanë bërë shkolla, mund t'jene shumë talentuar
se Boeri apo Kazamonti, nuk puthin ke Edi Rama. Nuk ka leje ndërtimi, është edhe ky emreja. Në temë tjetër. Se harrova dhe përgjigjet, lutem që të them te lista. Se harrova dhe emrin. Pra, ka diçka, ka diçka. Prandaj ta them se ti duhet të kesh interesa dhe profesionale. Në radhë parë se ke bërë gjithatë shkollë. Në Shqipëri nuk merr leje ndërtimi një projekti madh, po që një studio e huaj. Brendi nuk merret rastësisht, ka një gjë në brend. Po shkruaj vetëm përgjigjet që them te. A duhet arkitekti shqiptar të marrë? Jepë përgjigje. Atëherë, jo, unë po thoya që brendi është brend. Pra, kanë zënës të shkëlqyer, pedagog të shkëlqyer dhe në Universitetet e Shqipërisë. Po kur unë them Cambridge, njerëzit më trajtojnë ndryshe. Pse? Se është një brend, është 800 vjet i certifikuar. Dhe këto studiot botërorë që ne flasim, është një lloj brendi. Nuk kam. A ke marrë ndonjë projekt në Shqipëri? Nuk kam aplikuar. Unë nuk e kam aplikuar. Jo, nuk kam aplikuar. Se sa vite je arkitekt? 10 vite. Si s'ke aplikuar? Do flasim në një mision tjetër për të shkak të shkon në Cambridge. Se po për shkak të shkon në Cambridge 10 vjet që çndrote listat. Për shkon pas kishe gjë apo të kthej? Pyetje kishe apo do të vazhdoj me pyetje? Po, edhe me një koment se u than disa gjë. Po patjetër. Jo, para më vjen mirë që të gjykosh listën apo ke pyetje për zonjën? Kam pyetje për zonjën. Bëj pyetjen atëherë dhe pastaj fjalë. Më të rroqe diçka. E para që e nisi fjalën duke thënë që po të kisha patur një ftesë nga PD-ja, do të ta kisha shqyrtuar, pra tregon që ka qenë e hapur. Po, patjetër, ka qenë e hapur. Pra tregon që nuk ka një bindje politike pse është sot zëvendës kryetare asamblesë PS-së, se normalisht nëse do shqyrtoje një ofertë nga e djathta, tregon që je e hapur. Pastaj u tha që e ka patur një ftesë 11 vite më parë, por në asnjë moment dëgjova që do doja ta shjellonte këtë pjesën e kilometrave, por të gjata të punës nuk e kuptova çfarë ishte, por që ta kuptoj, e kam seriozisht, po një pyetje e kam. Nuk ka asgjë të keqe të kesh traditë familjare. Duhet jeni transparente dhe të thoni që babai juaj ka qenë kreu i njësisë administrative të Gjelenit me Partinë Socialiste. Po, për një 8 muaj. Është vërtet kjo, unë jam shumë atere, transparente. A ka qenë funksionar i Partisë Socialiste? S'ka asgjë të keqe. Unë nuk e mohoj, nëse kam pasur. Ose po e pyesin pra, a e ke vokacion tëndin? A e ke traditë familjare? A e ke? Unë jam demokrat socialist. Nuk po them që ka një gjë të keqe. Jo, vetëm mund të kesh. Po nuk po them ka gjë të keqe. Të dëgjoj që ka të dëgjova, mund të t'ia përgjigjesh. Por mund të kesh një lidhje familjare, mund të kesh ta ka shtruar rrugën dikush, këtë po mundohem të them. Unë përshumë për zonjën ka 4 muaj që e di, që zonja duhet kandidatën në kavaj. Nuk kam 4 muaj që e di, pa i dalë emrin media. Po mirë, pse mos e? Nuk po them nuk duhet jetë mërë, zero. Shumë më mirë tjetë zonja në fjallë sa tjenë Elvis Rosher atë e kompani. Edhe kush ka drejtën të jetë kandidatë. Por, e vetë mja gjë, ajo pytje dhe zonja e pranoj vetë, pra që babaj po ka qënë, e vetë mja gjë, të më thuash mua që besoj ke modeli, që ke parë dhe në kavaj, ku në kavaj ke patur kryetar bashkë Elvis Rosher, aty pasaj kemi problem bashkë. Që e shtrojmë në diskutimin okay. Në këtë sens. Modelin e Elvis Rosher. Po, me që më dolet e babaj, po të them këtë përgjigjën e parë. Nuk kam asgjë me babaj, në zero, i ndërrua s'kam asnjë gjë, po më idenë që e ka pas funksionar. Nga vitin 90 ka qenë sipërmarrës. Po, dhe atë pozicion që ka pas për kontribut. E lëm këto, më pyetët për bindjen time politike. Po, unë ti të them këtë. Unë jam për kilometrat lutem. Po, për të dyja. Unë jam një demokratë socialiste. Nuk jam një, jo, nuk jam socialdemokrate, jam një demokrate socialiste. Çfarë do të thotë kjo? Në perceptimin tim dhe për aq sa kam lexuar unë dhe e njoh këtë punë, është modeli i demokratëve të Amerikës ose i liberalëve të Anglisë. Kjo është e para dhe e dyta, nëse flasim. I qendër e majt apo i qendër e djathtë? Mendoj që qendra e djathtë nuk e ka dalë në parë televizive dhe e turpoi gjithë panelin, kështu që mendoj që e po ka hyrë një herë në një panel që e njohin njëri tjetrin 20 vjet normal që do të merrem me ta. Ne kuptojmë se ndrua ka tema. Bëjmë kilometra. Jo, ai po përballoi shumë herë po. Kilometra te ti u bëre epicendre debatit, s'ke fat të pasë. Jo, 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 do të bëjmë një emision. Bëjmë. Po prandaj do të them, po ju po bëni emision. Po bëni një fajtor. Jo, jo, tani ajo zonja Gjizi e përballoi shumë mirë. Nuk është kjo domethënë Selvi që ta vëmë zonjën në se është ndalja e saj e parë televizive. Po fajtor. Jo, jo. Që atë zonjën vend që ta mirpresim ne ta ashtu po kjo është. Po. Falenderoj. Jo, jo. Unë e bëra thjesht duke lista, pas pasur disa. Edhe disi thon njerëzit, sa hyn një iri thot direkt të sulmojnë. Po, nuk e sulmojnë njëri më zero, kush e sulmojnë? Belin.